Eulex ka arrestuar Ukrugovën, djalin e ish-presidentit Ibrahim Rugova, ka qenë nga prokurorët e Eulex, i cili ka urdhëruar arrestimin e Ukrugovës. Lajmin e ka bërë të ditur avokati i ti tij Bajram Tmava. Ky i fundit u shpreh se kërkesa e prokurorit është që Uka të ndalohet për 48 orë. Avokati Tmava tha se Eulex dyshon se djali i ish-presidentit të Kosovës Ibrahim Rugova akuzohet për krim të organizuar e shpërdorim të detyre zyrtare, avokati gjithashtu, tha se ka qeni pranishëm gjatë bastisjes me kërkestet të, të dyshuarit u Kurugova, a i nuk ka dhe në se për qëfar krim e shbëhet fjalë, por ka thënë se do jetë avokati i ti. Eulex bastis shëpin e Ibrahim Rugovës në rëko të ditur se ka edhe të tjerë të dyshuar në lidhje me këtë rast, kur pritë të ketë edhe arestime edhe të tjera. Sot në mëngjes ka filluar një operacion bastisje dhe arestimin da një grupit të pandehurisht të cilet janë të dyshuar, të jenë të përfshirë në një grup kriminal që dyshohet për kryerën e veprës penale të krimit organizuar, mashtrimit dhe ushtrimit të ndikimit. Operacioni është pjesë e një hetimi të përbashkët i policisë Kosovës dhe Uleksit, ka thëmë Blerim Krasnici, zëdhanës i Uleks.